Pas dështimit e negociatave me grupi Minali Bejaj për të dalë me një kandidat të përbashkët, PD e Sali Berishës ka intensifikuar përgatitjet për primaret. Komisioni që do t'i administroj bëri të ditura afatet. Për t'i lënë më shumë kohë kandidatëve, primaret edhe në bashkitë Tiranë, Elbasan e Durrës do të mbahen më 4 dhjetor, njëjtë si në gjithë vendin dhe jo në nëntor, siç ishte zotuar leadershipi që mban godinën e selizë blu. Afati fundit për dorëzimin e dokumentacionit të kandidatëve për primare për bashkinë Tiranë, Durrës dhe Elbasan është data 6 nëntor, ora 20:00 dhe për gjithë bashkitë e tjera është data 8 nëntor, ora 20:00. Afati për të bërë fushatën, që është një afat le të themi për afërsisht 21 ditor, e ky është i mjaftueshëm për të bërë fushatën e brendshme të kandidatëve. Kur po i afruhet viti nga marrja e godinës, PD e Berishës që po jep peshë antarësisë për të zgjedhur kandidatin, ende nuk e di se sa është numri demokratëve me kartë antarësie, edhe pse ka nisur një proces paralel për regjistrimin e simpatizantëve. Po kjo është një shifër që është dinamike dhe besoj do ta kemi këtë shifër shumë qartë kur ne të jemi detyruar të mbyllim përfundimisht listat qoftë për antarësinë, qoftë për simpatizantët, për procesin zgjedhor të primareve. Por sa do i kushtoj PD-së së Berishës ky proces dhe me çfarë buxheti do të bëhen primaret, kur të drejtën për të drejtuar financat e partisë i ka ende Ali Bejaj? Një shpenzim krejt minimal që vetë degët e kanë marrë përsipër. Procesi kandidimit për primare ka nisur prej disa ditësh në PD. Këtë të mërkur, dorëzoi kandidaturën për bashkinë e Tiranës edhe mjeku Ilir Ali Mehmeti, i cili futet në primare përballë Belind Këlliçit dhe Gerd Bogdanit. Në primare për bashkinë e Durrësit pritet të jetë vetëm Igli Cara, ndërsa për Elbasanin Blendi Himçi dhe Aurel Blukbashi.